Me konë bamirës, nuk do me thonë veç me pas pare. Ka bamirësi edhe pa pare të dashurit e mi. Ka thonë Muhammedi alejhi salatu wa salam, ene wa kafilul jetimi ke hatejni fil xhenna, edhe i boni bashkë. Unë edhe kujdestari i jetimit, Jem si këta dy gishta bashkë në xhenet, i bashkoi Rasulullahi alejhi salatu wa salam. Pa pare, thot një ledhatim i kokës tij, sa qime ka në kry, qaq ka sevap. Apo do me bo bamirësi me hi në rrethin e të dashurve të Zotit. A e dini çka do me thonë një buzë e jetimit? Me i çu durt edhe me i thonë Zotit o Allah shpërbleje filonin. Ajo fjalë shkon shtatë qiej. Trokit.